Një fond për bankat e falimentuara, një fond solidar për shpëtimin e shteteve në krizë dhe marrëveshje për reformën e Bashkimit Monetar janë elementët bazë për të cilat u ra dakord në samitin e Bashkimit Evropian. Presidenti i Këshillit të Bashkimit Evropian, Herman Van Rompuy, dhe presidenti i Komisionit Evropian, José Manuel Barroso, kishin bërë shumë plane për takimin e para Krishtlindjeve në Bruksel. Ata kishin idenë të krijonin një fond baraspeshimi financiar i cili do të shmangte të ashtu quajturat goditje asimetrike, pra dallimet ekstreme ekonomike mes vendeve të eurozonës, një sistem ky i ngjashëm me sistemin e baraspeshimit mes shteteve federale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe qeverisë në Washington, por ky plan u hodh poshtë sidomos prej shteteve që u duhet të paguajnë më tepër në arkat e këtij fondi. Kancelarja gjermane Angela Merkel u preu rrugën Van Rompuys dhe Barrosos. Merkel tha pas takimit se ajo mund të përfytyrojë një fond të vogël solidariteti me të cilin të shpërblehen vendet që reformojnë sistemet e tyre ekonomike dhe sociale sipas direktivave të Europës, por jo një fond baraspeshimi financiar. Franca, Italia dhe Spanja e shohin fondin e vogël të solidaritetit si një hap të parë. Ky duhet të pasohet dikur nga hapi i dytë drejt një sistemi të drejtë kompensimi dhe transferimi brenda Bashkimit Monetar. Vitin e ardhshëm do të diskutohet për tema të tilla si borxhet e vjetra dhe huamarrja e përbashkët për obligacionet në euro, edhe pse kancelarja Merkel dëshiron ta shmangë këtë.